Enrico, unë e di shumë mirë sepse në të njëjtën kohë punoj se edhe si rekrutues me një me agjenci shqiptare për futbollist, biles kemi sjellë lojtar në Shqipëri dhe është e vërtetë ajo që thua ti që ka shumë futbollist që paguhen me paga shumë të larta dhe nuk kanë pasur fare rendiment në kampionatin shqiptar. Por që është ajo që thua ti, ne në Shqipëri shikojmë gjithmonë rrogën dhe nuk i lëmë kohë lojtarit të adaptohet me futbollin, të adaptohet me nivelin, me ndryshimet që janë bërë. Por gjithmonë shikojmë i vëmë presion, shikojmë rrogën, shikojmë sa gola ka bërë, sa asiste ka dhënë. Se po vinë brazilianët dhe paguhen vetëm për Samba këtu, vetëm për të na mësuar kërcimin. Kjo pjesa e rrogës në Shqipëri është ajo që shqiptarët e kanë, sa ke rrogën. Kjo është ajo pyetje, domethënë se gjithmonë pyesin dhe mua, mund pakën për ne sportistët duket pa duket diçka. Mua tregoj Birja, nuk e. Okej, po më duket diçka e pa vend që ti mund të pyesësh një futbollist se sa e ka pagën, se çdo njerëz ka atë e mat vetën e vetë, që ai ka vendosur një pagë, ajo paga miratohet nga klubi dhe klubi i ka rënë dakord me atë. Nuk e ka marrë atë pagën me zorë, kupton? Kjo është një problem që nuk ka pse ndikon fare ke opinionin sportiv se sa pagohet një X sportist ose sa nuk pagohet një kadër. Sa paguhesh Birja? Ka dhe sportista që kanë edhe tani që janë në Superligën shqiptare, mund paguhen me një rrok 500.000 lekë vjetra ose 50.000 lekë. Më pak kanë marr. Okej, ke sportista. Argentina shoku im futbollist ka marr më pak, shkurtimisht Birja përpara se të kalojmë te kategoria e parë. Mund ta përmbyllësh mendimin. Po, jo, domethënë këtë po thonë që ka sportista që kanë dhe atë rrok, kanë sportista që kanë dhe një rrok 12.000, 13.000, 10.000, domethënë po është diçka që është mes klubit dhe mes sportistit, nuk është diçka që është e tërhequr nga janë. Është një dakordsi mes dy palëve. Derisa ti ke pranuar rrokën atë lloj sportisti, atëherë le të vazhdoj punën për atë rrok që ka. Por jeni më mirë se sportet e tjera. Unë domethënë njohim basketbollist e voleybollist që patjetër që jemi më mirë sepse me paga minimale dhe u duhet për një punë të dytë. Ka shumë shikueshmëri futbolli shqiptar. Sporti më popullor. Okej, Birja, flasim pak për